Cilë duat të shijojnë? Për kur trasë interesat e kombit pa një patyre dërojnë? Jeta është në ambë. Cilë duat të jetojnë? Për ju që dha tjetën i një eroj të kombit tonë. Çdo zemër shqiptarin i pejtë i sartë. Çdo shqiptar për gjakun tuaj është krenar. Halal xhinin që edhe nona çdo betejë luftu të si zana. Mër halal xhinin që keni pi. Trima si ju, s'ka me mbi. Pos luftun mër vesh me një djallë. Qenë në bashku rusa bulgar, e ju me idealin i shqiptaris me mbrojtrojt e liris. Fort u shtaj zani babit. Shfrikan palco sërbomadit, si draguna pa qëndru një jeton të i luftu. Bini trima këte armikën, vata ton më sëndaj ligu. Bini trima kosovar, qavit qyla sa djekën babit. Po se la qetën pa djallë, qavit qyla i kenë babit.